Jemi negozon dhe po flasim për koston e jetesës dhe konkretisht pas në pritje pra të marrjes së përfitimit për indeksimit të pensionistëve në masën 8.6%, këtë muaj të gjithë pensionistët e kryeqytetit, por jo vetëm, të gjithë familjet janë përballur me kosto të shtuara në faturën e ujit në kryeqytet. Shkak është bërë rritja e çmimeve të referencës e cila ka sjell që Bashkia Tiranë të rillogarisë taksën e banesës që paguajmë të gjithë pra në faturën e ujit. Në fakt kjo është një praktikë jo e zakont, pasi nuk ndodh gjithmonë pra që taksa të ndryshohen në mes të vitit, por ato hyn fuqi gjatë një vitit të plot kalendarik. Por për më shumë ndjekim një material dhe rikthehemi në studio. Qytetarët e Tiranës të pa informuar po paguajnë më shumë në faturën e ujit. Kjo vjen si pasojë e rritjes së taksës së pronës që vilet nga pushteti vendor nëpërmjet faturës së ujit. Në mes të vitit, taksa e pronës në faturë është rishikuar në rritje pas ndryshimit të çmimeve të referencës për kryeqytetin. Në fund të muajit, Korriku u botua në fletoren zyrtare vendimi që rriste çmimet e referencës së apartamenteve, mbi të cilat llogaritet taksa e pasurisë. Për pasoj, qytetarët pohuan për Vision Plus se që prej gushtit po paguajnë më shtrenjt në faturat e ujit, ndërsa shuma varion nga familia në familje dhe nga zona në zonë. Kjo sepse taksa e pronës llogaritet në mënyrë individuale për çdo familje, duke marrë parasysh sa metra katrorë është apartamenti dhe në cilën zonë të Tiranës ndodhet. Do të analizojmë në studio në të pjesë të fundit e emisionit me ekspertin e çështjeve vendore, zotin Agron Haxhimali. Përshëndetje Agron, faleminderit që ke ardhur në Ekozon. Faleminderit juve. Zoti Haxhimali, në fakt të gjithë qytetarët kanë paguar ca para më shumë në faturën e ujit, por nuk kanë qenë të informuar, të gjithë kanë menduar se kjo ka ardhur si pasojë e konsumit të ujit të pishëm në gjatë një muaji, por në fakt zyrtarisht kemi një rillogaritje të taksës, ju konkretisht si familjar, si qytetar. Sa para shtes keni paguar? Atëherë në faturën time që pritet të vi në shtator dhe për ta paguar nga gushti, pjesën e diferencës mund të jetë për banesën ku unë qëndroj, mund të jetë rreth 3500 lekë më shumë, por në shkallë në të gjithë zonat e Tiranës, në 32 zona, edhe në 5 komuna që ka Bashkia Tiranë, rritja varion nga 2300 lekë të vjetra deri në 25000 lekë të vjetra. Pra ky është marrë. Në muaj. Po, në muaj, diferenca që duhet paguajnë qytetarët. Si pasojë e vendimit 457-27 korrikut. Për referencat pra që u morën në fund të muajit korrik. Referencave. Për mua këtu ka një shqetësim shumë të madh për pos impaktit ekonomik. Pra që kemi këtë rritje, ajo që më shqetson shumë si qytetar, është ajo që ju me drejt thatë në fjallën tuaj. Si arritëm në këtë vendim? Pse nuk u informuan qytetarët? Kjo ishte një rrufe në qelin e hapur në mes të Korrikut. Këtu ka për mua shkelje të rënda të vullnetit. Ishte një vullnet i qeverisë qendrore, ishte një vullnet i Bashkisë Tiranës. I të dyja palëve. Ishte të dyja palëve. Ka pas procedura, është trajtuar në mbledhjen e këshillit bashkiak, ka pas konsultime me grupet e interesit, ka pas analizë që pse po e rrisim ne taksën e pronës, sepse rritet në përqindje nga 5% më ulta dhe në 76% më e larta. Pra, janë disa procedura që duhet të respektohen pavarësisht nga vullneti politik që ka kryetari Bashkisë Tiranës, qeveria, ministria apo ato që e kanë trajtuar këtë çështje. Por e fundit për ta mbyllur këtë pikë është Këshilli Bashkiak i Tiranës, e them me keqardhje, është nga këshillat më të dobta në 30 vite. Në 4 vitet e para, nga 19 deri në 23, ishte një këshill amorf, pa jetë, i keqardhur që edhe tashi që e kemi këshillin pluralist, nuk trajtohen çështje me interes publik. Jemi përballë në fakt një situate jo të zakonte apo jo, siç e thash. Janë raste të rralla, nuk e di në diënin time mbase nuk më vjen ndërmend kemi ndryshime në mes të vitit të detyrimeve tatimore dhe fiskale për qytetarët apo edhe për bizneset. Një taks që ndryshon për 4 muajt e mbetur të vitit. Dienia juaj është plotësisht e sakët. E
para ka logjik nuk duhet bërë në mes të vitit kalendarik, në mes të vitit për një qytet buxhetor, nuk duhet të ndërhyjet. Nuk duhet të ndërhyjet për këto dy arsye, le të priste edhe 4 muaj dhe ta fillonte me 1 janar 2024, por mbi të gjitha ka dhe i gjë tjetër, që ndërmori këtë ndryshim ligjor në të njëjtën kohë që qeveria ka lançuar hartimin e një ligji për ndryshimin e taksimit të pronave në Republikën e Shqipërisë, që nuk do të jetë më bazuar në çmime reference, por do jetë mbi bazën e vlerës së tregut. Pra ajo do jetë një kostoshtesë. Do sigurisht do jetë kostoshtesë, por nga pikpamja e memorjes institucionale, unë them, po pse bëri Bashkia Tiranë një VKM të tillë për të ndryshuar për rreth gati 2 vite, kur me 1 janar 2026 kjo VKM-ja 457 për Bashkinë Tiranë dhe VKM-ja 132 e 2018-s për 60 bashkitë tjera do bi poshtë se do kemi i trajtim tjetër të këtij ligji. Po kështu ndërtohen institucione shqiptare, kështu bëhet politika administratës publike, arnohet me vite. Pse arnohet... ka bërë sipas jush zotja Xhemali thjesht? Për mua e kam thënë dhe vazhdoj ta... Se qeveria argumenton ose bashkia argumenton që ka sjell pronën në më afër tregut, më afër vlerës së tregut. Shiko, as qeveria, as bashkia nuk është ajo që ndikojnë ke tregu, ato mund të rregullojnë, morin masa lehtësuese për tregu, tregu rregullon veten. Për mua ka një farë propagande jo të justifikuar mirë, por edhe që qëndron në një farë mënyrë që vlera e tregut në Tiranë, shpia banesa është të rritur, edhe unë e mirë kuptojte dhe pranoj të lloj dinamike, por ama kjo nuk më qon mua, të shkoj në rritjen e çmimeve, sepse rritja e çmimeve, pavarësisht në këtë nivel nga 5 deri në 75-76%, nuk korrespondon me rritjen e nivelit ekonomik të qytetarëve shqiptarë që jetojnë me 6.5 deri me 6.8 dollar për frymë sipas raportit të Bankës Botërore. Pra, rritja duhet të bëhesh në raport me atë realisht që tregu është rritur, por në raport me potencialin dhe mundësinë e pagesës së qytetarëve shqiptarë dhe të bizneseve dhe familjarëve. Kjo i takon antarëve të këshillit bashkiak për të kërkuar më shumë llogari dhënie nga kjo vendimarrje e fundit e bashkisë. Ai keqardhur pra të këshill bashkiak. Ai këshill bashkiak është totalisht i uzurpuar nga fuqia potenciale e kryetarit të bashkisë, që e kontrollon plotësisht këshillin dhe në mbledhje. Ai këshill bashkiak është kthyer si një arenë showmenësh. Ai këshill bashkiak është kthyer si një zë që nuk flet opozita apo kërkojnë gjëra pa asnjë kuptim, vetëm për të bërë zhurmë politike. Qytetarët kanë votuar atë këshill t'ju shërbej për t'ju rritë përmirësoj cilësinë e jetës dhe të shërbimeve, jo për të bërë zhurmë politike. Në fakt, zotja Xhemali, si eksperti i çështjeve vendore që ju jeni, keni ndonjë të dhënë për sa i përket arkëtimit të kësaj takse, jo në vlerë, jo në shifra, se e dim që është në nivele të ulta, por më së shumti është përqendruar në zonat urbane? Atëre, po i themi edhe si qytetet e mëdha. Pra a paguajnë të gjithë shqiptarët për këtë taksë? 1/3 paguajnë, 1/3 paguan, 1/3 familje. 1/3 paguan. Shiko, pritshmëria për këtë taksë, pra në vend që të zgjeroj bazën, na rris detyrimin. Po, pra, eksakt fare. Pritshmëria për shkallën për të ardhur volumin total të ardhurave në Republikën e Shqipërisë nga 61 bashkit ishte rreth 1% e GDP-s, do thotë rreth 170-180 milionë euro. Sot mblidhen 53 milionë euro në shkallë kombëtare. Nga këto, 50% të kësaj takse e mbledh vetëm Bashkia Tiranë për arsyet që dihen se dhe potenciali është më i madh. Ambientet janë më të bardhë. Por, para se të shkonim në rritjen e çmimit të referendit, në shkallën e taksimit, bashkitë, përfshi dhe Bashkinë e Tiranës, duhet justifikonin dështimin me zgjerimin e bazës. Nëse ishte ezauruar plotësisht zgjerimi i bazës, me këtë shkallë, atëherë vendosej për rritje. Me të drejtë, dëshira, vullneti për të pas cilësi shërbime, shumë mirë që edhe t'i bënim një rritje kësaj takse dhe qytetarët do të ishin më të ndërgjegjshëm. Por këtu 1/3 paguan, ti pse po rrit më, sepse ai që ka pagu dje pak do paguaj dhe sot shumë, ai që s'ka paguar dje pak nuk do paguaj dhe sot. Edhe ky na çon në një farë diskriminimi, në fakt në një farë mungesë të profesionalitetit me grupe të ndryshme të pagesës takse. Zotja Xhemali, është bërë rrugë ndër vite e qeveritë, marrin vendime për të rritur të ardhurat e tyre në buxhet dhe jo për të patur një për të ofruar një lloj barazie, po themi tatimore. Se do të ishte kjo që përmendëm, pra do të ishte më mirë që të zgjerohet baza dhe të gjithë të paguani sesa të rritej, por gjithmonë është... qeveria gjen rrugën më të shkurtër, rrit detyrimet për ne që i paguajmë. Është rruga më e gabuar, pra. Një vend i stabilizuar, një vend
me demokraci në vend që kërkon të bëhet antare familjes evropiane, duhet i ketë parasysh këto çështje. Zotja Gjimalit, falenderoj që ishe me mua në Ekozon. Faleminderit juve. Nderuar miq, kishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë emision, bashkë do shihemi të dielën e ardhshme. Miropafshim.